Taman hinën. Po bëhet ftohtë në shtëpi ajo. Po i bëhet valla, i bëhet se është e qelë, qysh me thonë se. Kështu zidin e ka të mirë dhe trash. Po. Po tavani ti e po dhe vetë. Po e kom pa. E po atëherë, si ka po, tregu po, që. Dhe dy e drejti orët janë depta shumë të ne. Po tash në atë kohë. Që ishe ngjitë në atë kohë, që Na kena ardhë me jam një shtëpinë e re, me emër të Zotit. Plau nisin mërgimtarët. Allahu i shpërbleft. Faleminderit për time, kaq faleminderit shumë, Allahu i shpërbleft. Edhe juve. Gjithmonë inshallah kanë. Faleminderit për mërgimtarëve shumë. Në rrezikin më të madh. Amin. Paçin gjithmonë. Faleminderit edhe për juve. Paç, paç faleminderit. Inshallah, sa më shpejt. Inshallah. Për hajr. Haj paç, faleminderit. Faleminderit shumë. Inshallah shumë shpejt kena me jam nis. Inshallah, inshallah. Faleminderit shumë shumë për time. E na i falenderojnë ata që po bojnë donacione prej gurbeti edhe këtu në Kosovë.